Paqja e Zotit qoftë me ty. Paqja e Zotit qoftë edhe me ty. A je gati për historinë e profetit, biri im? Po, babi, jam gjithmonë gati. E po, në rregull atëherë, të mos u mbasim kohë. Dashte Zoti, unë do të tregoj ty sot historinë e profetit Jahja alayhis salam. Historia e profetit Jahja alayhis salam. Ai ishte djali i profetit Zekeria alayhis salam. Vetëlindja e tij ishte një mrekulli, sepse ai lindi nga një nënë dhe një baba të moshuar. Në episodin e mëparshëm, pam se si Zekeria u lut për një djalë të begat. Krijuesi u përgjigj lutjeve të tij dhe së shpejti engjëjt mbërritën me lajmin e mirë. Ata informuan profetin se vetë Allahu e ka emëruar fëmijën Jahja. Kur profeti kërkoi një shenjë, engjëlli i tha se ai nuk do të mund të flasë për 3 ditët e ardhshme, dhe se duaj të komunikonte duke përdorur gjeste. Profeti bëri atë që engjëjt i thanë. Disa muaj pas asaj periudhe, profeti u bekua me një djalë. Ai e quajti djalin Jahja alayhis salam. Edhe kur ishte fëmijë, Jahja alayhis salam ishte ndryshe nga çdo fëmijë tjetër. Në një botë ku fëmijët zbavideshin, Jahja alayhis salam ishte serioz gjatë gjithë kohës. Shumica e fëmijëve kënaqeshin në torturimin e kafshëve, por profeti i ri ishte i mëshirshëm ndaj tyre. Ai ushqente kafshët nga ushqimi i tij, dhe ai hante frutat ose gjethet nga pemët. Jahja alayhis salam i pëlqente të lexonte libra që nga fëmijëria. Kur u rrit, Allahu i lartësuar e thiri atë: "O Jahja, mbau fort pas Teuratit." Allahu e bekoi atë me urtësin, e mandi që kur ishte fëmijë Jahja alayhis salam, u bë shpejt më i mençuri dhe më i dituri gjatë asaj kohe. Së shpejti, krijuesi e bekoi atë me aftësi për të gjykuar për punët e njerëzve. Ai interpretoi sekretet e fesë, ai udhëzoi njerëzit në rrugën e drejtë dhe i paralajmëroi ata për të keqen. Në kohën kur ai arriti pjekurinë e tij, dhe dashuria e tij për njerëzit dhe kafshët u rrit shumë. Ai thiri njerëzit që të pendohen për mëkatet. Njëherë ndodhi që Zekeria alayhis salam dhe gruaja e tij shkuan në kërkim të Jahjas alayhis salam, i cili ishte zhdukur për shumë ditë. Ata vazhduan të kërkonin dhe më në fund e gjetën profetin e ri në brigjet e lumit Jordan. Kur e gjetën aty, ata u befasuan nga përkushtimi i tij ndaj Allahut. Në një rast tjetër, profeti Zekeria alayhis salam shkoi të kërkonte djalin e tij, i cili nuk ishte kthyer në shtëpi për 3 ditë. Ai e gjeti atë të ulur në një varr, të cilin e kishte gërmuar vet. Zekeria alayhis salam u befasua kur pa profetin e ri duke qarë. "Djali im," tha profeti i vjetër, "të kam kërkuar kudo. Se po rri në këtë varr duke qarë?" "O baba," u përgjigj profeti i ri, "a nuk më the se hapësira mes parajsës dhe ferrit mund të kalohet vetëm nga lotët e nga të qarit?" Profeti plaku befasua kur dëgjoi urtësinë e djalit të tij. "Qaj atëherë, djalim," i tha ai atij, dhe ata qanë së bashku. Ata thonë se Jahja alayhis salam qau aq shumë sa që lotët i mbetën shenjë në faqen e tij. Jahja alayhis salam gjeti ngushëllim në natyrën e hapur dhe nuk u kujdes shumë për ushqimin. Ai hante edhe gjethe bari, edhe barishte. Ai gjithashtu flinte kudo, në male apo në gropa në tokë. Ndonjëherë gjatë natës profeti hynte në ndonjë shpellë për të fjetur pak. Profeti ishte aq i zhytur në lutjet e tij, sa që i shpërfillte luanët
ose kafshët e tjera që jetonin në ato shpella. Ai kurrë nuk do të jepte rëndësi kafshëve të egra dhe vazhdonte të lutej dhe të flinte brenda shpellave të kafshëve të egra. Këto të fundit e njihnin lehtësisht Jahjan alayhiselam si një profet dhe ata largoheshin vetë nga shpella. Profeti ndonjëherë i ushqente kafshët nga ushqimi i tij dhe pastaj do ta kënaqte shpirtin e tij me lutjet që do të bënte. Pastaj e kalon të pjesën tjetër të natës, duke qarë dhe duke lavdëruar krijuesin. Kur Jahja të rriste njerëzit për të adhuruar krijuesin, a i bënd ata të qanin nga dashuria dhe nënshtrimi për Zotin. A i u apushton të zemrat me vërtetësinë e fjalëve të tij. Ishte gjatë kësaj kohe që një mbret tiran i quajtur Herod Antipas sundon të mbi Palestinën. Mbreti ishte i dashuruar me Salomen, dhe ai planifikonte të martohej me mbesën e tij të bukur. Edhe pse ishte mëkat, askush nuk guxonte ta kundërshtonte mbretin. Kjo martesë u inkurajua edhe nga nëna e saj, dhe madje edhe nga njerëzit e ditur në Palestinë. Ata e bënin këtë që të fitonin favorin e mbretit. Por kur Jahja alayhiselam dëgjoi për planet e mbretit, ai u zemrua shumë. Dhe ai shpalli haplazi se një martesë e tillë do të ishte një mëkat. Ai thiri të gjithë dhe u tha atyre se nuk do ta miratonte kurrë këtë gjë, pasi ishte kundër Tevratit. Qëndrimi i profetit u përhapsi flakët. Kur Salome e dëgjoi këtë, u zemrua shumë. Ishte ambicia e saj për të sunduar mbretërinë me xhaxhain e saj. Atë natë, Salome komplotoi për të vrarë profetin. Të nesër me najo vesh në mënyrë provokuese dhe kërceu para mbretit. Kjo gjë bëri të mundur që mbreti të përmbushte gjithçka që ajo dëshironte. Menjëherë ajo i tha mbretit: "Dua të kem kokën e profetit Jahja me çdo kusht në një pjatë. Ai ka njollosur nderin tënd dhe timin në të gjithë vendin. Nëse më plotëson këtë dëshirë, unë do t'a ofroj veten tek ju." Mbreti u magjeps nga sharmi i saj dhe ai e pranoi kërkesën e saj monstruoze. Jahja alayhiselam u ekzekutua me urdhër të mbretit dhe koka e tij u sol Salomes. Gruaja mizore u gëzua nga kënaqësia kur e pa këtë. Lumturia e tyre nuk zgjati shumë. Shumë shpejt u mor haku për vdekjen e profetit të dashur të Allahut. Ishte një ngjarje që dënoi ashpër jo vetëm Salomen, por të gjithë Ben Israelit. Ata u ndëshkuan ashpër nga ushtrit pushtuese, të cilat e shkatëruan mbretërinë. Mashallah, ishte një histori kaq e mahnitshme. Jam shumë i kënaqur që të pëlqeu, djali im. A nuk do të mi bësh pyetjet sot, babi? Po, birim, a je gati? Po. E po mirë atëherë, tani më thuaj, kush ishte babai profetit Jahja alayhiselam? Profeti Zekaria. Kjo ishte shumë e shpejt. Tani, cilit fisi përkiste profeti alayhiselam? Profeti përkiste fisit të profetit Davud, babi. Shumë mirë, birim. Po, përse kishte shenja në faqet e profetit, birë? Profeti qante gjatë gjithë kohës dhe kjo e bëri me shenja në faqe. Shumë mirë, Amir. Tani më thuaj, pse e kundërshtoi profeti martesën e Herodit dhe Salomes? Salome ishte mbesa e mbretit dhe martesa mes tyre ishte mëkat. Prandaj profeti e kundërshtoi martesën. Mashallah. Kjo ishte e shkëlqyer, birim. Cilën histori do të më tregosh nesër, babi? Dash të Zoti. Do të regoj historinë e profetit Isa alayhiselam nesër. Faleminderit shumë, babi. Natën e mirë, Amir. Natën e mirë, babi.